Minneapolis dhe qytetet tjera në Shtetet e Bashkuara po marrin masa në përgatitje të vendimit ndaj ish policit Derek Chauvin. Në disa zona është rritur siguria, ndërsa Chauvin pret të mësoj fatin e tij në rastin që nxiti protesta në të gjithë botën. Nëse dënohet, ai mund të vuaj shumë vite burgu. Vendimi për të cilin lutemi është Derek Chauvin të mbahet përgjegjës për vrasjen e George Floydit, sepse ne besojmë se kjo jetëson premtimin amerikan për liri dhe drejtësi për të gjithë, tha Benjamin Crump, avokati familjes Floyd. Dëshmitar të thirrur nga prokurorët thanë se zoti Floyd vdish pasi ish polici Chauvin i mbajti gjurin në qaf afrikano-amerikanit për më shumë se 9 minuta, duke i pamundësuar furnizimin me oksigjen. Dëshmitarët thanë se zoti Floyd gulqonte pasi nuk mbushej dot me frym. Mbrojtja pretendon se zoti Floyd vdish nga goditja në zemër e shkaktuar nga tensioni i lartë i gjakut dhe përdorimi i drogës. Ish polici Chauvin arrestoi George Floydin në ndyshimet se kishte tentuar të përdorte një kartë monedhë $20 të falsifikuar. Departamentet e policisë në gjithë Shtetet e Bashkuara ndodhen në një pozitë të vështirë duke u përgatitur për protesta kundër vet policisë. Kjo vlen sidomos për qytete si Ferguson dhe Missouri ku ka ndodhur vdekje të afrikano-amerikanëve pas përfshirjes së policisë. It's a difficult situation for us to do. Jemi në situatë të vështirë. Të gjithë po përcjellim gjyqin për të parë se si zhvillohen gjërat dhe nëse shohim që Derek Chauvin nuk mbahet përgjegjës, ne mund të shohim një shpërthim zhgënjimi nëse vendimi shkon në atë drejtim, tha Jason Armstrong, shefi policisë në qytetin Ferguson. If it does go that way. Zemrimi për vdekjen e zotit Floyd dhe raste tjera të ngjashme vijnë ndërsa Kongresi po diskuton një projekt ligj për reformën policore. Propozimi i cili ndalon disa taktika policore dhe krijon një regjistër kombëtar të sjelljes së keqe të policisë, u miratua muajin e kaluar nga dhoma e përfaqësuesve pa mbështetjen e republikanëve. Por të u miratuar në Senat, projekt ligjit i duhet mbështetja e të paktën 10 senatorëve republikanë.